Keni dëgjuar ministra me radhë që kanë thënë që kanë pranuar që është i keq, mirë po kanë thënë që në tavolin kanë qenë edhe partnerë tanë strategjikë dhe ne e kemi pranuar për hirë të tyre. Dhe po themë që qeveria qëllimshëm është duke shkaktuar konfuzion për aq kohë sa nuk e nxjerrë dekretin për pranimin e këtij drafti. Mirë po koha deri në nxjerrjen e këtij dekreti është shumë e shkurtë dhe koha për manipulime publike, për të manipuluar opinionin publik është shumë e shkurt, dhe sa ma shumë që të ndohet që të manipulohet apo të shkaktohet konfuzion të opinionin publik, aq më keq pasaj do tjetë në momentit kur dekreti do të merret. Dhe kjo energji nuk duhet hargjuar kështu. Kjo energji duhet hargjuar në negociata me Zotin Lajçak dhe me ekipin e ti dhe me ambasadorët e shtetet e kvintit apo me shtetet e kvintit e cilat janë pjesë e këti procesi. Zonë Qëllako, me qenë se ju po e akuzoni pra institucion dhe Republikës e Kosovës kreshë shtetëror për krimin e një amulie në raport me gjithë këtë situatë, a mund tjetë opozita më e qartë, në këtë rast Partia Demokratike më e qartë, a do të pranante këtë asociacion të propozuar nga bashkimi evropian? Të tilë si që është sot në asë një rëthon dhe asë një shmim, sepse i njejti e thash e prish në tërsi sistemin ton, unitar, regullimin ton të brendshëm, dhe i njejti nuk mund të akomodohet brenda kushtetutës dhe ligje tona. Kjo gjë është shumë e thjeshtë. Se cili që marrë vesh nga qeverisja e kupton një gjë të tilë. Zonë Qëllaku, duke njohur nga shumë pozicione, qoftë qeveritare, qoftë edhe në presidencë, çështjen e dialogut, a mendoni se mund të jetë përcaktues që vendi të shkojë në zgjedhje të parakoshme ose jo? Dhe a është opozita gatshme të marrë këtë përgjegjësi në dialog? Duke parë zhvillimet e tanishme, duke parë çfarë është duke ndodhur në arenën ndërkombëtare, duke ditur që në Shtetet e Bashkuara ky është vit zgjedhor, e njëjta gjë është edhe në kuadrin të Bashkimit Evropian, unë nuk besoj që kjo gjë do të jetë e mjaftueshme për të rritur një presion kundrejt kryeministit Kurti apo qeverisë së Kosovës për ta detyruar atë që ta çojë vendin në zgjedhje, sepse mendoj që vëmendja e opinionit ndërkombëtar dal nga dal do të largohet nga Kosova dhe ata do të përqendrohen në problemet e tyre dhe nuk do të ketë presion të mjaftueshëm për ta detyruar kryeministin Kurti që vend ta çojë në zgjedhje në mënyrë që të blej kohë për të mos e bërë dekretin apo vendimin për themelimin e asociacionit dhe të njëjtin pastaj ta dërgojnë në gjykatën kushtetuese. Mendoj që kryeministi Kurti, duke qenë një egoist i jashtëzakonshëm, interesin e vetëm me ka që ta çojë mandatin e tij deri në fund, pavarësisht çmimit që do të paguajnë. Por me këtë përgjigje ju po lënë të kuptohet që Kurti do ta nënshkruaj brenda mandatit këtë marrëveshje. Cilë marrëveshje? Asociacionin ose... Tash kjo nuk është marrëveshje, tash po flasim për draft statut. Po flas për asociacionin do ta kryej Kurti brenda këtij mandati. Unë nuk besoj që do ta bëjë një gjë të tillë. Nuk besoj që do ta bëjë një gjë të tillë, sepse ky do të ishte fundi më i hidhur të cilin kryeministi Kurti nuk do të mund ta imagjinonte as në ëndrrën e tij më të keqe. E po, pse pra...